Sot në ditën botërore të turizmit, në Tiranë u mblodhën ministrat e turizmit dhe mjedisit nga disa vende për t'i dhënë udhë. Një prej projekteve më të rëndësishme që ka të bëjë me mjedisin dhe menaxhimin e integruar në 10 bashki të vendit, ku përfshihen dhe 7 bashki të qarkut gjirokastër. Ministrja Mirela Kumbaro u tha të pranishmëve se ishte e lumtur që në këtë ditë simbol të turizmit, kur në Shqipëri është shënuar një bum i ardhjes së vizitorëve, projekte të tilla shtrojnë një rrugë më të sigurt për zhvillimin e këtij sektori jetik të Shqipërisë, sidomos për gjirokastrën. À l'occasion, ce programme-là visera deux régions de l'Albanie, une région dans le nord, notamment la région de Kukës, et une région dans le sud. Et je me fais un grand point de plaisir et d'honneur également que cette région du sud, c'est la région de Gjirokastra. Le ministère du Tourisme et de l'Environnement, en parallèle, s'est organisé entièrement, même à l'intérieur, puisque parfois la bureaucratie fait des obstacles, mais notre bureaucratie essaye de suivre ce que nous avons fait. Nous avons réorganisé avec le même titre le département concerné. Ministria Kumbaro shtoi gjithashtu se ishte shumë e lumtur që kolegët e saj kishin zgjedhur këtë ditë dhe këtë ministri për të nënshkruar dhe zyrtarizuar programin e dikastirit që ajo drejton prej 19 milion eurosh. Ministrat që morën fjalën më pas theksuan rëndësinë që kanë projekte të tilla bashkëpunimi për një mjedis të pastër dhe zhvillimin e turizmit. Rajoni Gjirokastrës konsiderohet si rajoni me potenciale të mëdha të zhvillimit turistik dhe për këtë ruajtja e mjedisit është kushti kryesor, sidomos për luginën e Vjosës, tashmë park kombëtar, ku shtrihen shumica investimeve në sektorin e turizmit.